Kryetari i Komunës së Gjilanit, njerësh nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, ka folur për zgjedhjet lokale që do të mbahen në tetor të këtij viti. Në një prononcim, kryetari Aziri ka theksuar se respekton çdo kandidat, por kur vjen puna tek Gjilani, dihet kush fiton gjithmonë. Respektoj çdo kandidaturë. Çdo emër i përvetshëm që vjen nga partitë politike vjen me besimin e subjektit vet, e komunitetit. Aș mai shumë kur vin njerëz nga bankat e Kuvendit Republikës, përfaqëson një lloj legitimiteti, ne i respektojmë gjithë ato, por kur vjen puna për Kilan, dihet kush fiton gjithmonë. Aziri po ashtu shtoi se kushdo që zgjidhet i pari i Gjilanit, kjo komunë tashmë ka të zgjidhura shumë probleme pasi projektet janë të projektuara, buxhetuara dhe në mandatin e ri vetëm do të punohet. Gjilani në projektet e mëdha i ka të zgjidhura financiarisht, dhe kushdo që bëhet kryetar, ka me implementu, ka me mërë pjesë në implementim këtëre programeve. Haziri gjithashtu ka thënë se kandidati i LDK-s për Gjilanin konfirmohet të shtunën me konventën e këtij subjekti. Konventa e LDK-s në Gjilan me të gjitha strukturat përfaqësuesit e degëve për të zgjedhur kandidatin e këtij subjekti për kryetar të Gjilanit pritet të mbahet të shtunën në mesditë.